Tani unë do të tregoj një histori që s'kam dashur ta tregoj se është banale dhe nuk dua që dali mesazhi i gabuar, po e tregoj. Duke qenë se ne kemi folur shpesh për krimin për drogën dhe për gjithë krimin për shqiptarët, më merr dikur një trafikant shqiptar droge, i cili jeton në Evropë dhe trafikon nga Amerika Latine për në Evropë. Që në biseda që kemi bërë në studio jemi referuar indirekt. Më mori dhe gjysë kërcënim, gjysë me shaka, gjysë me kërcënim, gjysë me bisedë, gjysë me respekt, po gjysë me kërcënim, më tha paka shumë thelbi është kjo gjë. Çfarë pune ke ti vëlla me mua? Unë e marr drogën nga Amerika Latine e sjell në Evropë, ja u shes evropianëve. Rrezikoj jetën time, vllain ma kanë vrarë, bëj parë këtej, në Shqipëri sjell parë, ndërtoj dhe hapun. Shkoj merru me ata të Bashkisë Tiranës si vjedhin parët e tua, që vjedhin parët që janë për kalamajt e tu, vjedhin parët që janë për çerdhen e kalamajve tu, që janë për spitalin e kalamajve tu dhe për ata janë kriminalët. Unë nuk jam kriminal. Tani, ai është kriminal, ta themi të qartë që ai është kriminal. Por po them diçka. Këta mjekët janë më kriminal se ai që merr drogën nga Argentina apo nga Kolumbia dhe e çon në Spanjë. Këta janë më kriminal. Dhe para këtij fakti duhet ta qepim gojën dhe mos e relativizojmë dhe të mos themi që është dikush tjetër fajtor për vendimin e këtyre mjekëve. Jo. Për vendimin e këtyre mjekëve janë ata përgjegjës dhe duhet jetohen ata personalisht Lili, dhe të mbajnë përgjegjësi totalisht. Si grup i strukturuar po, kriminal. Si këtu bijem dakord. Jemi dakord me kaq? Jo. Atëherë. Bijem gjithë dakord. Pastaj filozofin? Se Bushati tha nuk kanë, Bushati nuk tha që ato nuk janë fajtor. Bushati tha janë fajtor dhe viktimë në të njëjtën kohë. Dhe në një farë mënyre shkoj dhe unë tek ajo teza. Patjetër. Ja ta them unë. Si e mendoj unë dhe si e shikoj unë. Tani, patjetër. Do të një pyetje para se të vazhdosh? Po patjetër. Unë kam mundësi të vjedh? Të vë gjoba me punën që bëj, të marr parë dhe të flas. Kam një pyetje. Patjetër, patjetër. E bëj unë këtë gjë? Jo. Pse nuk jam viktimë unë? Nuk e besoj që e bën. Jo, pse nuk jam viktimë? Po pra nuk e bën pra. Atëre. Pra duro. Atëre pse nuk e bën? Tani po e di po të parapri. Pra edhe unë mund të marr parë dhe të hedh teza, prit. Dhe të hedh teza që shërbej një parti politike, një politikan, një kriminali. Dhe unë mund të them që e di pse e bëj unë. Se jam viktimë, se sistemi më detyron. Prit. Sepse unë shikoj të tjerët që e bëjnë pse mos e bëj dhe unë, sepse sistemi më detyron se unë mbjetoj dot. Pra edhe unë mund ta bëj viktimën, them më detyron sistemi. Por unë bëj zgjedhje personale që nuk e bëj. Megjithëse gjithë sistemi e bën. Tani ti më lejon mua që unë të vjedh të vë gjoba këtu dhe të akuzoj sistemin dhe themi jam viktimë. Jo, s'është ajo. Pyetje më pyetje. Jam viktimë e sistemit. Unë do vjedh dhe jam viktimë, unë jam i papajtshëm. Jam viktimë e sistemit. Askush. Si? Unë para po e nis. Të gjithë ato emra që janë në listë edhe të tjerë mbase që nuk janë zbuluar, nuk tha njëri që nuk janë fajtor. Përkundrazi, nëse provohet që me ndërgjegje nga përshka kryshfetje, tira me radhë, kanë përgjysmuar apo kanë hequr ilaçe nga kimioterapia dhe për pasoi kanë shkaktuar vdekjen e pacientëve, nuk duhet hetohen për shpërdorim detyre se amin, po duhet hetohen për korrupsion dhe vrasje me paramendim. Okay. Dhe si grup i strukturuar kriminal. Okay. Po dua të shkoj pak për te. Dëgjoj, njëri nga mjekët e ka ngritur këtë historinë e pajisjes që lëshon rrezatim. Nuk ka rëndësi çfarë imi ka kobalt brakoterapis, po i hyj këtij diskutimi fare. Njëri nga mjekët e ka ngritur këtë çështje dhe ka reaguar për një kohë shumë të gjatë. Edhe çka ndodhur me të zotë? Asgjë. Iku nga ndërheqje, iku nga puna. Okay. Dhe dikush doli nga puna. Ky është problemi. Çka do të thotë që departamenti i mbrojtjes ka rrezatuar dhe mjeteve të monitorimit. Edhe ato individ të cilët kanë reaguar për çështje të caktuara, doli një njerëz automatikisht tani. Do vi. Kjo është një shoqëri e kalmur e gjitha, ju po më tregoni prallla me mbretër mua. Doli, nuk reagon sepse është ai dut vet qeveritari, vet ministri. Po pra sistemi, është sistemi e gjitha. Unë nuk reagoj në herën e parë. Tani ti do më tregosh mua që një mjek ka dalë dhe ka bërë një gjë të madhe Shqipërisë. Asgjë. Nuk i bën. Urdhëro zonj. Atëherë. Po pra. Tani ka një gjë. Po ne po shkërdhim bisedën. Ta mbaroj se unë ju dëgjova. A do të ishte Edmondi Alketa dhe ca të tjerë në sistem nëse do të kishte një audit dhe të kontrollonte se si është referuar një pacient dhe si ka ikur nga struktura shtetërore në strukturë private? Unë mendoj që jo, nuk do të kishte. Të lutem pra, po se këtu fillon. Po shiko, një sekondë. Si po ngatroj, çfarë po ngatroj? Po dëgjoj. Tani e them dëgjoj thonë diçka. Ti po ngatron politikat publike me drejtësi penale. Jo, prit një sekondë, sekond. S'është politikë. Një sekondë, sekond. Kush e tha përgjegjësin penale? Le të mbaj përgjegjësinë për atë që ka bë. Le të mbaj përgjegjësinë. Mbaro dhe do flas unë. Dhe unë i dhash të gjitha argumenta që ato mjekët dyshohen se kanë kryer. Dhe patjetër brenda sistemit se amin, ka mjek të cilët kanë bërë vërtet biznes me vdekjen, po ka dhe mjek të tjerë të cilët
lidhët. Po nuk e kemi për këtë emisionin pra. Dhe ndeshmëria kanë përfunduar. Por nuk dua të. Nuk e kemi për doktor Ali Mehmetin në emisionin. Që nuk vjet. Një sekond. Dhe nuk bën pazar me vdekjen. Ky është një grup i strukturuar kriminal, i cili ka vrarë njerëz brenda onkologjiku, i cili ka bërë pazar me ilaçe, me barra, me medikamente quajsi të duash. Po nga ana tjetër, ky grupi këtu apo shumë grupi me mbarove këtë argumentin ton. E them, o Klodi e the. Nën syrin e autoriteteve dashur ska reaguar. Në momentin që ti thua ka fajin sistemi, nuk thash vetëm sistemi, janë të alternuar. E kuptova, pra kuptova, e kuptova. Bashkëfajtorë dhe bashkëvuçit, ka thënë, e ka thënë Sali Berisha në the njëshin për justifikuar që s'do merrem me krimet e komunizmit. Do t'i falim, se kemi qenë gjithë bashkëfajtorë dhe bashkëvuçit. Tani, në momentin që ti thua... Kisha nisur as klasën. Do ta them unë, pra, ku ka lindur kjo tezë. Tani, kur ti thua e ka fajnë sistemi, i bie që drejtësinë penale ta shkrim Shqipëri. Të heqim kodin e procedurës penale, të heqim drejtsinë dhe themi e ka faj sistemi. Vjedh Hasani, nuk ka problem se ka faj sistemi. Vjedh Monika, s'ka problem se ka faj sistemi. Vret Genci, s'ka problem se ka faj sistemi. Vret Manushaqa, jo se ka faj në dirama. Jo. Përgjegjësia penale është individuale. Krimin e bën individi dhe nuk individi kurrë nuk mund të justifikohet në emër sistemi se ka bërë një krim. Prit. Nazizmi e zgjidhi të problem. Nazistët u dënuan si individ, nuk u justifikuan njerëj që detyronte Hitleri dhe ishte sistemi. Edhe kur janë mbajtur përgjegjësia për krimet e komunizmit, kanë mbajtur përgjegjësi si individ. Nuk janë justifikuar. Prit. Nuk po justifikoj. Prit një sekond, prit. Po them që këtu janë vetëm një hap. Po prit. Është tezë. Teza jote është tezë rrezikshme, se justifikon vjedhjen. Po jo pra jo. Po jo pra jo. Jo more se jamin. Unë po them që këta mjekët duhet hetohen, por nuk janë këta. Ja një sekond. Sekond. Jo, mi kë, këtu qendro. Kaq. Kaq diversive në botë. Po mendoni që janë vetëm këta mjek përgjegjës sylli. Është gjithë më shumë janë lart. Këtu mbaron. Për shembull sot ministria, thotë mund të thotë shëndetësisë. Thotë zoti Velia. Zonjë. Zoti Velia. Zonjë. Ministria e shëndetësisë sot nuk duhet të dilte në parlament fare për interpelancë, por duhet të kishte dorëqen. Zoti Velia. Jo për këtë, jo për fetusin. Jo për fetusin. Për këtë onkologjikun. Jo për fetusin. Ca ministra të tjerë. Jo për fetusin që bërtiste njeriu i opozitës. Rroft fetusi. Poshtë fetusi. Jo zonjë, të dilte për këtë problem. Ku ka vdekur njerëz? Po pra po. Ku janë marrë qafë njerëz? Po, dhe ajo ministre s'duhet dilte atje. Por njeriu në vend që të dilte atje dhe ti thoshte, zbrit poshtë dhe ik për këtë arsye, po rezitonte vjesh për fetusin. Bushat me Sjaminin. Sepse keni. Do të themë vonë të... Do thua është prova gjera të... Tani, jo analizë. Edhe zoti Velia mund thotë janë viktime Edi Ramës. Oke. Më falin se janë viktime Edi Ramës. Edhe zoti Tahiri mund thotë më falin se janë viktime Edi Ramës. Edhe gjithë mund të flasë. Pra, diskutimi sistemit bëhet në analizën e politikave publike. Nuk është ky momenti. Po, sa të ketë qeveri, ka gjithmonë një hapësirë për të vjedhur. Ju vërtet besoni që janë vetëm këta përgjegjës? Si? Ju vërtet besoni që janë vetëm këta mjet përgjegjës? Për dhënien e dozave, për dhënien e dozave kriminale, për marrjen e dozave dhe ilaçeve dhe shitjes. Atëre, përgjegjësit kryesor që ata ndajmë këta.